Till ishte që kur kishte qenë fëmi, ndërsa sozi e muzikut, filloi të quaj vetëm pas shfaqjes së tij në rrjete sociale. Herolind Isufi, famën e fitoi brenda natës në aplikacionin TikTok. Ai u shfaq duke interpretuar një prej këngëve të rapartist shqiptar Mozik, video i cila mori pëlqime shpërndarje e komente të pëfundme. Deri sa pjesë këtyre të fundit ishte edhe vetë Mozik. Kam postu në orën 10 mbrëmje dhe më ngjesh kur u çova pas që ishte bërë virale. Këtë kishim bërë komente për shkak të ngjeshmërisë që kam me muzikën. Këtë çto po thonë se unë s'po tham, njerëz që po thonë sa po bësh se ai nuk jam tu bësh se ai, se unë jam vetë vetja. Ata nuk më njohin personalisht, por me fol. Po çto e ka shqiptarja? Pa fol selam, se unë kam postu vetë foto, si unë bërë virale, po kërë kam postu një video një TikTok me muzikë të muzikit. Me njerë u bo virale, edhe ai e kish komentu muzika jeti vlad duke qeshur. Për te i kësaj, Herolindi të regon se kush është ai për te i rjetëve sociale, duke thonë se jeta e ti vazhdon krejtësisht ndryshe në Francë. Kjo është jeta e njejtë e jemja, unë punoj, se pa punë nuk, as shtetë jetë nuk të manë, a që s'nona që 6 vjetë gati që punoj, unë nuk nona të punu, se me punë i arritë gjithka, e plos dyshmonin me punë, jo me fjollë. Ata gjithka kam bu për mu të erisod, unë normal që kejti ja për ta, për prende edhe vlazni, se jemi tre vlazni. Këtu është jeta knaqësh, knaqët njëri, a tjo është punë shpesë, s'ki vaktë, zhysh me thonë, këto je skia stres këto, kër gjenë shpyrtit pëshëm. Edhe këto kur ki lek, këto knaqësh. A kur s'ki lek, veç do të me ikë, ikë minë e. Ndonë se krasimi me muzikën një është bërë i tepër të Herolindi tashma, faktin që muzikë në gjanë më shumë me të, sësa me Getinion, s'mund të mohoj askush. Shumë njerëz këshyrin, që me thonë, unë jam Herolindi, së mu i mu konë aj, aj e ka personalitetin e vetë, unë temen, aj është artist, është këngëtar, unë jam Herolindi, unë jam punoj në Francë, në Paris, montoj dyrë dritare, roletve, edhe kaqë. Këtë e këna një sozinë botë, thonë që shto këtë, edhe jam i lumë tërë që është shqiptar, jo që është edhe i famë shumë, se normal që prej tina këtë, janë shikimet në mu, po jam i kënaqë që është shqiptarë me mbi gjitha, sozi e më. E ta është ty shumë, o ka gjë i nati?